themi që në orën 10:30 të darkës në ekranin Ora News jemi me Why Not dhe është ajo Roza aty që thotë si puntata e sotme nuk ka. O zosa do qeshni. Edhe për këtë puntatë ju siguroj që do kemi shumë surpriza dhe do kënaqeni pafund. Kjo do e quajmë një puntat hip-hopi, një puntat me repera, do quajmë një puntat me vetëm me lëvizje, mjafton lëvizja. Po më përkohë le të fillojmë direkt me lojën me publikun, sepse do fillojmë pastaj edhe me të ftuarit dhe o zot, bëni gati telefonat, se jam e bindur që do i merrni në foto të ftuarit që kemi sot, apo jo. Okej. Okay. Uajxhaxha, të lutem, mos sill tavolinën. Filloj me lojën me publikun, edhe unë zgjedh viktimat e mia. Ja ku jemi këtu me lojën me publikun me Suada dhe Florian. Si e ke shkurt? Flori. Flori, them Ani. Si dështë. Sëpse unë gjithmonë thrasë ndryshe. Oke. Okay. Ani, që është një horoskopi e? Gaforia. Gaforia? Dashi. Dashi, duke se do nga bëjë zborin kjo. Ta shofim njërë? Po. Oke, okay. Tani, loja konsiston në. E mërni një lapë, e mbani në dorë, kështu, dhe duhet ta kapni. Pastaj do merrni dy dhe mbani deri në një tufë me thosa tufa e lapsave. Kush e bën këto raunde, sa më shpesht i bëj, në afatin që do na e caktoj regjia me minutazh, fiton një drekë te restorant Ola, siç e kemi thënë. Okej? Okay? 1 2 3 es. Okej. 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 Okej, okay, sa me qefe kam, vdes të fusi qik të emision të loja. Kape, kape, njështë të ndimoj dhe unë, të ndimoj dhe unë. Tup, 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 tup. Okej, okay, të round i parë që të dyja. Jepi, jepi. Aha, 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 aha. Aha, aha. Okej. Okay. Tu jemi, tu jemi. Aha, aha, aha. Okej. Okay. Op, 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 shpejt ose përmbaron raundin e parë djali. Okej. Okej. Sa kujto se është e lehtë të fitosh lojën dhe të shkosh tash një drekë zemër. Sot nuk fitoj të bukë, ka kollaj. Sa po toja nuk fitoj të bukë, ka kollaj, më ngeli u, ka kollaj. Nëjse, gjithësësi. 1-0. E fillojmë edhe një herë. 1, 2, 3, es! Sa më pëlqen të marrë këtë pozën të es, të fjalla es, fjalla ime preferuar. Okej, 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 okej. Vla, jo të vrasës tjetërën. Aha, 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 aha. Aha. Let's go. Let's go. Tup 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 tup. Një me një. 1, 2, 3. Jepi, jepi, ishim bukur, ne ishim shumë bukur këtu, ne ishim shumë bukur. Let's go, let's go, let's go, let's go, okej. Okay. Aha, sa mirë, s'ka jam këshu për MC, me dalë aty në përklabe. Yo, let's go. Jepi, gaz, okej. Okay. Tu shvita lojën, tu shvita lojën, tension, dua të bëj tension. Një lapë, një lapë, si kujt ishte lapë, si. Okay. Jepi. Shpejto, shpejto minutazhi. Fitoj Quni, fitoj Djali, fitoj Ani, Floriani. Floriani, ke të dashur? Ja. Po me këtë do shkosh të restorant Tola, restorant ispanjol që ndodhet në blok, me këtë do e hash? Kisme deri atëre. Kisme deri atëre. Po nesër minon, ditë e diel, çfarë do bësh dielën? Ja do hash drekë me shoqërinë, darkën, drekën me familjen. Darkën do hash me shoqërinë. Kështu që tu patu bë, ha? Po. Me ndaj shoqe. Më thon mund të jetë fiks momenti i dur që ti të bësh të thosh një laf në goce. Okej. Okay. Suadën për shembull. Why not? Si emri i emisionit. Apo jo. Ja. Kjo ishte loja me publikun. Floriani e fitoi këtë lojën tonë të bukur.
Ua xhaxha, të lutem, hajde iqe tavolinën sepse është momenti i të ftuarve. Okej, pa humbur kohë, dua të futem direkt të ftuarin e parë për sot. Të ftuarit që kanë zgjedhur për këtë puntatë të Why Not janë të preferuarit të vajzave. Kështu që do vi një djalë tani që është shumë i pasur. Ai është i pasur nga ana shpirtërore, ai është i pasur nga ana materiale, ai është i pasur nga bukuria e tij, ai është i pasur nga talenti. Pak të këtë ka thënë të kënga e fundit që kanë zgjedhur në treg. Thrasim në studio Sergio. Kështu që më përshafu dhe këti nga nga tjetër, se i lam thatë. Sergio, me syze? Rozë, mirë se gjej. Me syze? Ja, I like it, me tha. Me syze? Ti heq? Mbaj. Si të mendoni, o ti mbaj apo ti heqin? Faktikisht kam dhe një palë për ty. Ke dhe një palë për më? Ok, ok. Unë e di që të shkojnë, se ke syrin e bukur. Thank you. Jo më të bukur se ty, do me thënë. Ti ke syrë si kinez, nuk e di ku ti ke ngjarë me këtë portretin. Dhe syrë si kinez, dhe këto buzët e trasha, gotat, nuk e di, ka shumë e Ok. O Sergio, po si je, mërë, si je? Mirë se gjerë, Rozë, falemderit për ftesën, urime për emisionin Why Not? Why Not? Dhe në fakt, Sergio e ka thënë që e kam ndjekur emisionin. E kam ndjekur? Mhm. Të ndjek gjithmonë nëse bëhet fjalë. Po normal, po jemi shokë, po së më bëshë shoqëria ime, kush do më ndjeki? Apo jo, si e njëse ditë të sot? Mirë shumë, zgjova pak vonë, po më desh fleja pak të pushoja pak, sepse ditë për ditë angazhime është pak lodhja. Angazhime ditë për ditë? Më trego pak për angazhimet e tua? S'kanë barim, ditë a ditë s'del diçka e re. Për shumull, angazhimi im është i studios, videove të reja që po bëj. Eventet. Video të reja? Qëfar do të thotë? Koncertet, video të reja. Video të reja janë ato që do të vinë. Dhe 2018-a për Sergjën ka me qenë më e angazhume. O, bo, bo. Ideja është që janë gati, ndaj, po them që 2018-a ka me qenë super. Ka për të fuqishëm. A ke takat, a do e përbalosh do të? Se në basë të prandaj dhe i do pësua një qikë më bëjt dhe o të është në lodhje fizike. Jo, ideja është kur ke shumë fansat zjartë, nuk pëtë kush për taksirat atë. A jeni ju fansat të zjartë të Sergjës? Gjerë një dorën, kush është fansat të Sergjës? I see everybody. Ti, pëse se ngrejt e dorën ti? A pra ma, tu e bëgë shumë, po, je, po. Sergio, më the me klipet njëra mbas tjetërës. Yes, të do të thot? Ideja është që këngët janë gati, kështu që Sergio po meret vetëm me videot, kështu që asi projekti imi nuk do vënohet më shumë se video që të hanko jo më shumë se 10 ditë, kështu që... Të pëlqenë më shumë të bëshë këtë loj politike që të nëzirësh një një klip, t'i lësh ko fizike ati klipi, pasaj të nëzirësh tjetë, apo do t'a bësh si që ka bërë njërë Beyoncé, apo këtu Shqipëri ka bërë si në Hoxha, që nëzirën 6 klipe direkte, bam. Të pëlqenë kjo? Më pëlqenë shumë, sepse nga njërët ka ty situatë ndorë, nga njërë e këti situatë ndorë. Kështu që, kërë këti situatë ndorë është më... Kështu që do nëzirësh klipe direkte. Komplimentet e mija njërë për Rich Kid. Më pëlqenë shumë si të me Blazer? Blazer, kolegum ti. Sa ko keni që njiheni? Kemi shumë vite, gjithmonë jemi bashkë, kështu që... Jeni gjithmonë bashkë? Hani bashkë? Hani bashkë, kështu bashkë, kështu bashkë, kështu bashkë. Kështu bashkë. Të dy zbojt fjallë. Të dy zjeni me njëri tjetëri? Jo, asë pak, vetëm në shprejmi den dhe njëri tjetëri, kështu që... Asiloj temë, ose të shethemi tjetër, së diskutohet. Absolutisht. Nuk me rendi me thashe themi. Blazer në kom djallë të menë që më a i më dimon dhe unë e më dimoj shumë. E që për janë dhej me ndova se mos ishte atje Blazer, po nuk është. Do tjetë dhoma për me siguri. Asistentja ime me siguri e ka akomoduar Blazerin, por gjithse si. Flasim pak për këngën Rich Kids. Rich. Unë momenti që të prezentova thash është një djallë që është i pasur. Dhe është i pasur, mi bërë që është e syzët zemër, si ke sytë shumë të bukura. Kujti ke njarë me këto sytë, mërbur? Mërë, kështu si ratë, shqiptarje, besoj, o? Shqiptarje. Shqiptarje, shqiptarje. A duke si shqiptarë këtë djarë? Po,
Gocat, shive gocat, gocat janë ato direkte. Ku ka gjë më të bukur se të duket një shqiptar kështu? Më pëlqen. Kjo ishte koment. Po shikoj se unë e di që Sergio në shenjë horoskopi është akrep, për shembull. Ti jeni akrep. Si jeni ju akrepët? A je shumë strategjik si djalë? Më pëlqejnë strategjit, nga njerë më duken vështira, por njerë jam dhe unë. E ke këtë politikë, me thonë, ecën me këtë idejnë që unë dhe e marë përsi për këtë gjë vetëm nëse delë këshu si dua unë. Apo rezikon, oke, unë po e bëjë njerë, dali ku dali. Nga njerë reziku është dhe për mirë. Fati për... favorizon trima. është e bukur? Jo, faktikisht. Është një shprehje që më pëlqejnë, you just need to try, at least you have a hope, që do të thotë, ti mjafton ta provosh, se në fundi a fundit e ke një shpresë me vetën. Kështu që guximi është ai që doja të thoja, më pëlqen. Çfarë inspiron ti me këngën Rich Kids? Më fol pak për këtë këngën Rich Kids. Rich Kids. Rich Kids si logjikë e parë zbohet fjalë që merret nga pjesa e pasurisë, por unë e shpreh jo vetëm ke pjesa pasurisë, e shpreh edhe nga muzika, kualiteti muzikës time. E shpreh dhe nga çdo aspekti imi, nga interpretimi, aktrimi, dukja, gjithçka. Pra dhe po të shihja, ja ku i kemi të klet brapa. Teksti flet për ata që kanë dhe mu më vjen keq që nuk din. Ata që kanë, por nuk din. Po. Do me thonë dhe ti e me këtë shprehje në urtë popullore është më mirë të dish se sa të kesh. Po. Por është ajo që nga njëherë këti situatë të ndorë, por nga njëherë të ka situatë aty ndorë. Që që jeta është... Por ka përqyrë një loj fjallë që ke bërë ti të kjo kënga. A keni? A keni? Është me dy kuptime. Që do të thotë a keni, a s'keni, a ke gju, apo a s'ke gju. Këshu loj, ose këshu kualiteti. Dhe a keni, a s'keni. Aha. Po kjo është diçka e bukur. Këto lirat e fjallë. Por ideja është që janë disa që edhe po të kenë, vjen keq që s'din. A thua? Për kë e ke ti këto? A dhe? Për kë e ke ti këto? Jo, për as... Më vjen keq për disa që kanë ka, që s'din. Jo, as pak nuk kam një target. Nuk e do një target që... konkret. Si të duke këto talentet të rejat muzikës që kanë dalë për shumë? Artistët shqiptar janë... kanë ecë shumë për mendimin tim, kanë depërtu edhe në botë. Ju e keni pa vetë, kështu që muzika në Shqipëri është zhvillu shumë. Po edhe ti në fakt, për shumë në Balkan, me bashkëpunime me këto të huaja. Mundohemi. Po mundohesh? Mundohemi nga pak. Qatë kemi risk. Ke ndo një bashkëpunime me një këngëtare të huaj, u bukurosha? Andrea. Ajo vjen shumë shpejt, bilesë është çdo gjë gati, thjeshtë dita ditës publikohet. Kënga, klipi. Po, klipi. Kënga është anglisht. Klipi. Klipi është shumë i bukur, e kemi xhiruar në Bullgarinë, Sofia. Është më të frymë ballkanase. Titulli i këngës është Heart. Heart. Heart beating hard. Beating hard for the beat. I ke beating. Për beatin. Jo, është thjesht, më pëlqen ky titull shumë. Edhe nuk është se flet për dashurinë, por flet për çdo lloj gjëje. Është e ftuar kjo te kënga jote apo ke shkuar ti? Jo, jam unë i ftuar kës. Je ti te kënga e saj, të ka kontaktuar vetë Andrea aty? Po. Shiko. Këngën e kemi bërë Alfred Sula, si gjithmonë. Me qëra fjala për studio. Çfarë ke në plan të bësh? Çfarë duke bërë? Që kam dëgjuar kështu, in the air, kam dëgjuar që po bën një studio muzikore, do hapësh një studio në tënde? Shiko pak, e kam shpreh edhe diku tjetër që e mira për një artist është që kur krijon pavarësi, është shumë e mirë dhe nuk duhet të ketë shumë pengesa, por duhet të jetë i pavarur në pavarësinë e tij. E kupton çfarë do të them? Edhe kjo është ajo që ai duhet të ketë ekipin e tij personal dhe studion e tij personale. Dhe Sergio çka ka bërë? Ka hap një studion e tij personale. Kam bledh një staff të vetin, cili përbëhet nga producent, tekstrues, designer, asistent, everything. Për shembull me fashion, me look-un tënd, kush është marrë? Deri tashti jam marrë vetë, Altini më ka ndihmu,
Kush Altin? Altin Mici. Aha, aha. Kurse përsa i përket pak trendi vishëm vetë. Po e komplimentat e mija, dhe. Faleminderit. Tana Zeza, të pëlqen e Zeza. Tana Zeza, të tëra Zeza, them. Të pëlqen e Zeza. Në shkon. E këtë dojë të bëjë bashkëpunim nga këta reperat? Që janë? Ka shumë të mirë, Shqipëria, ka shumë të mirë. Se vendi i Shqipërisë nuk e mohoj fare. Këtë dojë? Viktorin e pëlqej shumë. Unikatil? Viktorin e pëlqej shumë. Bravo! Më pëlqej u përgjigje rote. Sergio, do deri pak në transmetim, klipin. Rich Kids, unë kam dëshirë të gjithë në staffi këtu i Why Not, edhe publiku i dashur, të kemi pak në transmitim tani në këto moment, edhe të shiojmë Rich Kids që ka bërë Sergio në bashkëpunim me Blazer. Okej? Okay? Komplimentet të mija për këngën, është shumë e bukur. Është moment i lojës këtu në Why Not. Duke marrë parasysh tipin tënd, vetbesimin që ke ti, thash pse jo, lojën ne ta kemi me disë. Me që kanë dalë dhe në mod këto disë, you know? Kështu që, po sikur të thrasim një personazh, një bashkëlojtar për ty, që të bëjë një disë, të bëni bashkë një lojë me disë, më thonë kështu, tani si disë do i bini njëri tjetrit veç në grusht jo. Nuk lejohet dhuna fizike. Më kupton? Edhe me thëmë e shajtë shumë e lafe turpi jo, gjithashtu nuk lejohet asa jo. Pjesa tjetër jemi okej, okay, jemi cool. E thrasim në studio personajin, bashkë litarin e Sergjës? Regjia, ju lutem. Mikrofonat. Në radhë të parë, më jepni mikrofonat. Okej, këto duhet i sill te Watch Xhaxha, por nga qefi i madh i sill unë. Tani, publiku, tregoj një çik feroz, se sa herë ju kam acaruar unë duke kënduar këngën nga Pedi Qysh, para xhirimeve, mas xhirimeve, gjatë publicitetit, gjitha me radhë. Ha? Në rregull. Është momenti lojës në Why Not. It's deeper than that, fuck boy, come close, I'm squeezing to get that. Bitch make noise when I'm squeezing with that. That bitch make noise when I'm squeezing with that. Yeah, I know you was plotting. Pussy, I know you was plotting. This is a bordel, you see lip, need to man, bitch, go met you, not that. Yeah, glam, come to skok, told you me mu. That's got, yeah. Svomura me pojtë se pleqëm, gang, gang. Okay, Sergio, it's your turn. Never, never. Welcome to my block. Unë gjemë me shok. Nga puqët gok, smoking weed, selling coke. Viti dhe se vështi viti këtë. Sëmë këmë më bërë, këmë gjemë në show. Nga puqët gok, smoking weed, selling coke. Since I was a kid, I was a rich man. Since I was a kid, we were rich man. We don't give a fuck about you. We high as a motherfucker. Halli jëm traffic e kur t'ku më nëllë shumë. Druga ti mora më pun bina lo. Kej druga ti buna pa lo. Nuk më roko hikra sa dushin sa ata dëmilo. Nuk vi për me gjujtu, m'vi për me bro. Shok ti për tila ma si gram du bro. Vë e zder për mu i vë e zvë në mund po. Deri se më të buporës më pyrë me pos fom. Kiti një inferno nuk vi për me bol. Shkaj më butik u kur dal me thot. Kej t'por në lastik unë gullet nuk moj vjet që pe ngrej. O bjën di shumë e got. Me një ta orenjsh dhe më hol qytet. Rillën në mbruk ti e rillën të vend. Dhe në qipat jo pjot që o geng shi e ju për mja vidi. Thoj për të felon një ma dhëzbaba t'i kushi e lëvis. Ta mor radina be what it is. Never white no ho, never white no bitch. Veç 2000 out of 30 rounds in a clip. Dupi thoi t'ga lean në kop. Mobi AK he dress a nigga up. Na nuk e na rrit bashku nuk ki shok. Ti përdo me hang on really give a fuck shit. Battle star. Hallo sila me squash shit. Hallo gang in this bitch shit. You know who we are, yeah. Hallo me një kërë një gë, yeah. Ikë vi më osë don't lag, shit. Hallo me një kërë një gë, yeah. Ikë vi më osë don't lag. Emri jam oferonis. Numroj porët, tu vi slip. Fi lidhi porët me lastik. Su mbyn mu gojle t'as një bitch. Fira unë trap, glak ta pap ta. Hallo i veçan su m'krasë bëta. Si jom black jok, su për jom nuk guap. Nësë ki i noti, shko ga. Jom alë rrugash, ma më qa me kirau. Nëm ti dike për tukë, se p
përshit në fly Por I get love në sklopin e na unë sprejnë Kur gjot qka prejkin e ta emri Jam shumë I roso, pej unë në kek Shi unë në sakin, shi unë në lek Ti po do me pull dek Kur ma bet se që kjo ku va është po pëgjen Hej, zamër pa erin e gigej Thru telefon, nëzi e knej Komë në linë dhe MDMA Komë në birra edhe kom gjej Mu, kur, së me si shkolla Edhe më thujke kemi dështu pro Pa për më muzika, I va kejt motra Ta do si një mahola, mu për mje bota Shit, ta në star Halo, stila me squash, shit Halo, gang this bitch, shit You know who we are, yeah Halo, me një kërë një gët, yeah Ik me mahoz do lek, shit Halo, me një kërë një gët, yeah Ik me mahoz do lek, shit Ta në star Oh my god duke rrepu, po unë lodha bouncing, man. I was bouncing all the time. Okej, kemi në regu floku, se të bounce, e? Jemi, okej. Në gjia ju lutëm, a kemi kohë hapsirë për të bërë një round tjetër, apo e lej me kaqë? Jo, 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 më ullër, asë jo, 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 më duke se... E diku shi dërës që është... Rëper. Rëpist, artist. Se rëpist është artiste? Rëpisti është rëpisti. Rëpisti zemër është artist rebel. Hip-hopi është muzika protestës. Ta thotë të nona krimit. Oke. Duar tërkitje për mua. Falinder. Falinder. E kisha më shumë të ideje të rëpumës. Së kam bërë fare. Po, është e vërtet. Në fakt, Sergio nuk ka të bërë vërtet. E, kush e ka bërë këtë ideje? Se është gji, se di, why not? Pse jo? Oh, why not? Do stonë, e të do bërë duet. Është momenti tani që duhet fushim pak publicitet, ku jem të cila kamera, hello, hello, pak publicitet, tu në Why Not, për që ndroni me ne, se në studio kemi intervjistu me Feral. Jash zagonesht një publik shumë e mirë. Po, po mirë, po mirë, kanë tërkohë që thonë gang, gang, all the time. E ke bërë këtë fjallën, refren dite në Shqipëri, në Shqiptari, ku do? Në Shqiptari, ku do? E ke qef fjallën gang, gang? Po, jo që e kam qef, po e kom përdorë, është një nga fjallët e mija. Edhe nuk është fjallë e vetë, mes edhe apë dhe në qyshë rukon... Kemi një video nga Instagram që kanë kapur një intervjistë tënde, ke dalti në një intervjistë që ke thënë, a pe din që është të komë, mund të ndjekim pak video? Abedin, është emër Abedin? Është emër, kështë njësë. është emër Abedin. Amo, unë Abedin e këmë përdojë kështë. Por, për shumë, ti ke këtë shpenë, a pe din qysh? Që unë e kam shumë qefë si shprejje, që unë këtë këngë në fakt e kam kënduar, e këndoj këtë këngë edhe duke lartë dhëmbët, sa e që më shë, bitch, jam tu e thë, apë din qësh, bitch, apë din qësh, i thash ma aprinjë, dhe i soli dy, për themi lafe turpi, se mi gota, apë din qësh, bitch, apë din qësh, dhja ka met na i lesh pa e thë, oke. Apë din qësh, bitch, apë din qësh, sa e që më shë, bitch, jam të thë, apë din qësh, Unë kam qënë duke bërë make-upin të Mikesha Ime Sageri edhe isha live stream në Instagram, live stream edhe po thoi asdi, ja ka met, na i lesh pa e thy edhe këthesha nga parukeri po pëse thot na i lesh pa e thy, mëse kam e ty i thash, mëse kam ju parukerot na i lesh pa e thy po ti në fakt Legj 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 Se unë këto kisha me rak, ba Këto kisha pytje kërësore të të bëja Legj Na i legj pa e thy Thyërja e regullave, legjit I thyën regullat, to? Po I kom thyë reglat, mos jam të I thyë, s'po kam nevoj mi thyë, se të thyë me po janë tash. Po, që ndronë edhe kjo. Tani, duke qënë se ti apedin qysh e kesh për jenë tënde, unë duat qdo pytje të ta filloj me apedin qysh. Apedin qysh je lodhë në I qikë? Je lodhë në I qikë? A je lodhë? Jo, jo, nuk jem lodhë. Jo, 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 ku, jemi shumë në regu. Tani,
në një intervist kishe thënë jam shumë i lumtur që përjetojnë kohën e Feros. Do me thënë si që është etapat para lindjes Krishtit, në bas lindjes Krishtit, ne tani përjetojmë në kohën e Feros. Pse po e thua këte? Po, unë e adi pse e thëmë, se gjdo sen që e kom thonë e kom boha, po këpëtan? Gjdo sen që e kom thonë e kom boha, kom thonë para se me më rri, kom thonë kom më rri shëm. Kom thonë që ke muzika më bohem një dekodës, do bohem një dekodës. Gjdo sen që e kom thonë e kom boha, pëtan. Në ashtë ka njerë nuk im kondë një sigur që ka më boha, po e kom thonë. Kështë që e kom thonë edhe kur ta thëmë, ta nga vjej noti pse e kom thonë edhe që i dhe në fondë. Kështë që vetë sa kom sartu, abden me karjerë, i kom veç 20 vjetë, më nga me thonë, abden kjo është vetëm fillimi jem, edhe në fillim, po shihë sukseset, fillimi... E shikon, së është i qikë problem kjo punë, Fero. Ti është të fillosh me hite, i bje duhet a mashtërkon me hite. E di. Qa do thotë kjo? Unë e kumojtën kua me hite. Po lastosh, po lasdrosh një qik nga Zapën Kris, apo të majnë ata ty veç, sepse këta producentët, ku në studion e tyre muzikore, kanë ato fajlet me orkestrale, dhe ka një fajl që e kam ato orkestrale La Creme de la Creme, që i ruaj veç. Ti po t'japin ato bitet më të forta? Po, muna me thonë, unë e jam asen që punoj shumë. Jam non stop për shembull i rri si Zobit, si Krisit, i rri, hajde bëme një bet se po mbyj një bet, se kam shumë tekste. Po. Kështu që ata mas shumë ti kohë shpenzojnë me mua piket artista në shkoku që unë e lypi mas shumë ti punë. E po du me thonë që normal që kur të lypsh mas shumë ti, merr mas shumë ti. Aha. A po di ti? Sa jam të thënë. Se e bëjmë këshu me shej. E kam lëmë porosirë e gjithë, ma vini këtë këngënc, a pe din që është all the time, sepse mua më ingranon një shmasë shumë. Në një intervjistë të ndën Fero, se unë, Zap dhe Kris, jena weird dosta, ta mysim hitin veç për një orë. Po, veç për një orë. Se ata tregoj pak rostin e apedin qyshit. Unë s'kom pos me lansu apedin qyshin. Unë e kom pos projektin bakshish me lansu. Projektin bakshish. Shina kon të bënum në projektin bakshish edhe për një moment janë nisën gjitha mediat më mirë me një intervjistë ime, që ato që e lëshove edhe një tjetër. Apedin qysh, apedin të bo... Si loj mema, që pa pithojnë? Po. Ajgore, sene, edhe qyshim kësë të ditë të nejtë. Vitë që kom një një sen, edhe kom një e kom bo abedin qysh, edhe kina bo muzike në abedin qysh për një orë. Freestyle është refreni o freestyle, kom hi freestyle dhe kom bo. Ha, i papar. Reptura porë freestyle, repturin e dytë e pata shru ma herët, vitë që kom përdora, po këpëtan. Po du me thonë që për një orë e kina kry muziken, Zobje ka kry me Krisin shumë shpejt bitën edhe për 3-4 orë kina kry gjirimet e kiposat tjeshte. Ja shumë tjeshta, ta jo ndërtesa. Me lëvizje skenike, me shumë tjeshtë, ju kum kalzu që për një orë, onë Zobje Krisi, qa që jena weirdos, mujna me nëzër hitin për një orë, po këpëtan. That's the thing, më pëlqen shumë që gjërat më të bukura dalin pa u sforcuar. Pa u sforcuar. Me sa duket, materialet e tua dalin shumë spontane. Shumë spontane, a mona me të kallëzullë për gengengin pak? Po, pa tjetër. Unë e kom para lajmëru 3 muaj më herët. Edhe Kate, Shqiptaria ka ndit, a bëdhen që 3 muaj më herët e kom para lajmëru. Po du me thonë që, a di kur i kena bo gjirimet, kena dol me gjiru. Me 2 shkort kom pas me qit, me 1 shkort edhe 30 nishin jena kon gjirime. Me dysh, brenda pi një shkurtit dejnë, dy shkurt të konë të u montazhu spoti. Për 3 dit e fundit e kena kry me spot me kejt. A jeni shumë sik të gjithë si staff, sa pa gjumë kanë që montazherët, sa kafe kanë pirë, sa pi energjike kanë pirë. S'kena plejt kërkush në studio, eq. Kejt kena punu. Ozo, të kam parë në Instagram, kur poston, ajo studio. Plus, para me në, une e kum post shumë një gudzim, edhe një vetë besim të malë, me dollë me thonë, me paralejmru një projekt shumë të malë, po, duke thonë, do bjerë zjarë, do kallë. Do bjerë zjarë, do jetë him një dekodës e sene, shumë sene që i kom folë, e kum post një gudzim shumë të malë, se mas pari as nuk e kum post votin, nuk e kum mujt me post se kum bua, për den që ish. Pa e dit. Pa e dit, edhe apëshe kum punu edhe e kum bua, për den. Bravo, kjo është një djel fantastik, më pëlqen jashtë ma të shumë. Urime, komplimentat e mija Fero. Për post, më thënë fakti që e fenomeni i momentit, edhe njerëzit po meren shumë me ty, po njerëzit meren me atë që është on top. Më pëlqen jashtë ma të shumë se je i papar. Komplimentat e mija, me vërte. Faleminderit shumë. Hold on.
kudo që ti jesh nëpër koncertet e tua të paktën këtu në Shqipëri, I promise që unë do vi patjetër. Do të ndjek gjithandej. A do të ndjek patjetër, se më pëlqen jashtë masë shumë. Plus do e thyej edhe unë atë vendi ku do kërcej më mirë se të gjithë. Since I feel the music so much. O, pe kini taste shumë të mirë në muzikë. E kom rejt. Po, faleminderit. Një vibe shumë të mirë e kini. Faleminderit, faleminderit. Ndërkohë mua pëlqen shumë modestia jote, le të themi. Modestia jote është priceless. E ke patë që i vogël këtë, jam më i mirë, jam më i fortë, pik. E ke patë gjithmonë? Patjetër që po. Unë e pi i vogël e kom pas gjithë. Shkojsha në studio atër nuk kom pas fam. Shkojsha me naj studio të modhë, si që 23 rapera, edhe mbi ke mushty me kejt. Kur kush së nuk ka dëshpru, asë një reper një temë së nuk ka dëshpru, abden. Po. Me ordë më më dëshpru, për shembol, me tekstet që i ka repovat. Së në si jem në alkorra, për kupta. Po du me thonë, po tash ma e kom lonë që të sena, për kupta. Se kom dollë, kom thona për intervista, i kom dze kejt me këshyrë sa po mujnë më mujtë, apo sa po mujnë më shty me mu. Për shetë që s'kam konkurencë, tash muna me vazhdu me pru hite, muna më s'më mirë me kërkan, edhe shumë mirë jena. Edhe për bëna i lek? Me lek, pa tjetër. Pa tjetër që po. Pa tjetër që po. Jam rrugës për me bolek. Edhe më shumë akoma. Ja, më shumë akoma. Po e shikon vetën tate, vitin une, tjetër. Vitin tjetër? Nuk pe di. Këto po se po. Unë edhe me mrit ikon shumë largë, unë s'mona pa u kon këto. Bde. Do t'i është këto. Apet, like kom ardhë, se qëtë e kom atë fanbase-ën e parë, diqysh. Edhe me mrit ikon tjetër, unë apet s'mona pa shqiptartë. Pa qëtë popël se e mësu me këtë popël, nina ndryshe, edhe së mëna më largu për këtu, i diqysha 5 vjetë e këtë edhe me bodi shka tjetër, dikon tjetër. Më pëlqen shumë të ty kjo frumëzimi spontan që keni për t'i kry këto sene brënda orës, këshu ka qenë Tupac? Unë jam fansja number one e Tupac. Po, unë edhe ju m'inspiru shumë për Tupacit. Sa i 3 muzika i ka bo në dite, po ka ndollë unë i kom bo 15 muzika në dite. Sa ke bëmëre? A? Sa ke bërë? Ta shikom një 800-900 demo, muna me thonë, si kom nëmru mirë, vishë dona mi nëmru një dit, nashtë mund me mri edhe 1000 demo, demo kështu që nuk jenë miksu, masteru, po i komponu gjatë kohë, se për shdo dit i kom bo 4 muzika, 5 muzika, 3, 2, jëm konë në aeroplan të shku, t'i konë, e kom shru një tekst, jëm konë në kerë, e kom shru një tekst, dhe si jëm në alkorë, edhe kom shumë fleta tekste, me bo mi qitë një 300 fleta që të mush i kejt tekste. Me thonë që... Sa herë që më shetë, bitch, jam të e të të Oke, falim dejtë. Fero, ke thënë në për intervista me i bo disin tjerëve mundesh me i bo me kjajtë. Me qajt. Po, më si bëj diskutojnë. Me dash më marrë me dikë, mund të deshta zhdukë është fare nga po, industria muzikës po, po. E me bëj me qajt. Nuk ka fëtyr me ordë për apoblikët ma, me folja. Really? Mendoj. Mendoj. Më pëlqen vetë besimi jo, se këshu, me të mendume, jetë u shku aty ku ti do. Po, pa tjetër që po. Shumë herë më kanë thonë, kësë, qohë të thonë, abden, a mo... Tash njerës që kanë mëri dikon largë. Abden, pa e paramenu që aty me mëri, së në kanë mëri, abden. E kanë paramenu njerë, abden qysh. Shtë që në qëfëse ti se paramenu, normal që ke me mesë qëto, po në qëfëse e paramenu me shku qëto, do me thone ke paramenu dhe shkon qëto. Yeah. Mendoj. Po, për shumë, me dalë dikush, me dalë në i gangster. Edhe me të bo distin ty, me të bo në i dist fort, edhe me përgati që ti mu s'dalësh s'ken. Po jo bese gangsterat nuk din me rapovot. Po, gangsterat nuk din me rapovot. Unë e komenu që industria shqiptare ka gangstera më mrenda. Reperat, po mene e komenu që janë gangstera, po nuk ka. Unë e vetë nuk jam. Putan, se s'mon është ti mu konë gangstera dhe me bo muzika. Po mene qysh. Po mene është me shfaq një... Be ka fjallën gangster jo në stilin e jetës, në zemër. Me pas guximin e gangsterit dhe me... I po, hy, me marë për si për me u fut për shumë në shërë muzikor me ty. Po. Qa do bëje ti? Pa, une, nashtë më ke vrejt mu, une, kam shumë gëtë zemi bodo sene që si bënd tjetër, kësh se niri, i kishorë, nashtë e marë edhe me për me mborin e sene, shumë sene tjera. Une, kam shumë gëtë zemi për malë për ato, a mu kesh të full për gangster, nuk konë muzikë. Gangsterat ja jënë në burg, ja jënë të kryu pun të mdoja, po nuk janë të mirë me muzikë. Ata që bojnë muzikë,
pi aktivitetet që i kanë muzikë edhe pi rrethina të muzikës nuk ja u lejon muzika më kon gangstera. Edhe me post chef nuk ja u lejon, a bën çysh. Nëse janë të famshëm esenë, se mundesh për shembull me bën muzikë edhe më kon gangstera mos një kërkosh, e kupton? Po me të njoft kët populli s'mundesh më kon gangster. Edhe me këngën gang gang i këron goxha njerëzve, i ke bot disë njerëzve. Dhe mbi gjitha ke thon aty, po e vesh më Gucci-n se kanë përmendur gjithë. Kjo mania Gucci. Bravo. Pra të që ke thonë, të nga, se gjithë Gucci gang, Gucci gang, Gucci, Gucci, edhe i Sway e Lee, si ka këto rejsh, shremër, si ka, ka marrë një majmun, dhe vesh majmun i bluzë e Gucci. Në më thonë, ka shkuar kjo mania e Gucci në atë pikë që po prisja të dilë të dikush e të thoshtë, s'po e vesh më. Po, shu që e ke bo shumë mirë atë. Dolla ona dhe thash. Ju të regoha që... Kënga gang gang. Po? Me disa që ke bërë në atë këngë? S'kom bu des. Si ke bu askujt personalisht jo, nuk i kera? Jo, personalisht jo, s'kom bu askujna. Nice, kjo është gjemi. Se që edhe shumë, shumicën e intervista avo të mëro me cek që nuk jem të bu disa. Se njerës jem të me i marë fjallë mu si disa. Nështë edhe pju dok në shumë energjik. Impulsiv. Po që ashtë të dishka. Amo, unë jem të tregu fakte. Me analizu mi rejshtin është fakt, abëden. Mo nuk vesh i Gucci se e bënë shumë bajat këta, nuk është dis, po e kam bo shumë bajat, është pa, fakt. Pa, yes. E mona me thonë, sa për me tregu fakte, mirë jam të ecë. Me thonë drejta. Me thonë drejta. Fero, ke thonë në një intervist, konkurenca më fortë për mu është vetja ime, ti e në konkurenc me vetën tate. Po, në gjdo e herë, munona me bo një sen më të mirë se që e këmë bojë. Mas gang-gang, do jetë sen më i mirë tjetër që do dalë? Një 4-5 herë më shumë, po. 4-5 herë më shumë? Po. Reagimi im. Po, tash, zakonisht, kure këmë qitë feromenin, do shta e këndë gjumë, edhe mbi ke me nejt me njerëz edhe nashte ke një për one hit wonders, a beden qysh, që one e kanë vetëm wonders. Një hit edhe rrinë me qatet. Ta shone, kure këmë bu feromenin, njerëz rrëth meje, më kanë thonë, jeshta kompanijës, se në kompanijë jo, po jeshta kompanijës më kanë thonë, më nëshë më konë one hit wonder, a beden qysh, se ke bu një hit shumë fort këto së në mund, korë. Aha. Edhe pata hi i noti shumë që të na i musha një me një hitet e mija. Qatë e këmë bu... do me thonë konkurencë me vetën. Konkurencë. Se jo nëj s'kom kondër asë një artistit kur gjabë, dhe në qysh, kom respekt për këtë kolegët se qysh jem të punu onë, është të punu dhe tjetër kosh, është të umënu me boat matë mirën e vetë, po thjeshtë kom qef luja pak mu konë ma interesant, që fësë në zdalë me kalëzu pak konkurencë, pak nëj sen interesant, nuk është luja interesant. Publiko vjen këtu me ngun që fëse unë kalëzit ishka interesant, publiko ka me keshë dhe ka me post diçka shka me full. Që fëse unë vi me të kalëzue, kam lansuar një muzik dhe kaq pota për të thënë për emisionin tënd, abëden nuk është interesant, abëden qysh? Kështë që sa për loj interesant, po mirë, I'm here. Për post studios, you make the hits, you make the music, për post studios, që bën jashtë studios? Jashtë studios? Qa bën njërë studios? Mbaron muzikën, mbaron gjërat e tua po, me artin? E kom një kohë ku dal me të kompanis, e kom një kohë ku dal me të shoqnin të em, i kom, do me thonë, rrethin të em me cilë të ri. Ri? Po, shkoj të familja. Sport, meresh me ndo një sport? Basketën. Basket, basketball? Basket, po, në qëfse nuk isha kon të repovot, muna me thonë isha kon në NBA. Oh, gang, nice, gang. Sa përqeve të besimit të djali. Po mirë, po të del koha, për shumë, të del koha të bërë seks? Po, më del koha. Del. Del si e ke marrë dhënjen me femrat? Mire, kom. Mire ke? Shumë mirë. Ke të dashur? Jo, nuk kam dashur. Po, ca portali këshin shkruajtur për Baby G? Jo, ajo ja, ka qenë një kolege e imja. Na falni, të shi, haj, po. Okej, okay. Ja për shumë vësi kjo vajza që doli u qua nga studio, erdi bërë një foto. Një duar drokitje. Të bezdisin gocat?
Bezdisin, të bezdisin, të qepen nga mbrapa, të shkruajnë jo, të kohën. Jo, nuk, po normal me bengu dikush një jetë apëdin të bezdis, po tash e zgjellë ti me kënë do me folë, me kënë zdo me folë. Me këtë u folë ti? Po jem të folë me dikane. Jem të folë me dikane? Të shenjë horoskopi është e tuaj mua zemër, se u marve shumë nga këtë shenjë atë horoskopit, t'jap edhe një ide për shumë se mu tjetë, bën, s'bën, Të tregoj pastaj. Ti vetë je gafore. Unë e gafore. Në shenjoroskopi. Apo nuk jemi gafore? Gafore janë. Okej. Janë korrekt janë. Po, gaforet janë shumë njerëz të ndjeshëm. Je ndjeshëm? Po, jam ndjeshëm. Ngel hatri shpejt? Ngel edhe hatri, edhe jam ndjeshëm shumë. E nxehesh kollaj, jo? Edhe nxehna kollaj, po. Por për shembull me fansat e tua. Ndoshta është fillimi, mund të themi fillimi në një farë mënyrë, më thon Pak të shosh, I bona një vjetë kështu të mira në skenë. Po? Me fanset, kënë do një fanset të çmendur në një... Kom plot fanset të çmendur. Ke plot të çmendur? Plot fanset të çmendur. Qam ka ndodhur diçka? Ka ardhë në njëra? Hmm? Qa të ka ndodhur ndo një gjëmë po, në një fanset? Po, mas shumë të po qajnë. Po qajnë? Po, po qajnë. Nuk po qajnë vetëm fanset. E, të për qafo. Si ke qefti ta kesh femrën tënde në krah? Si duhet jetë femna jote? S'kom qef femë me posë kështë, nej femë me posë. Pritoj me posë një femën, apë dhe qëjë. Pritom, apë dhe qëjë? Pritoj bëse menen më shkon menja tjetër kontën, apë se me trathu, apë dhe. Aha. Më dhimën. Po, me trathu dhe thot që po shef një tjetër. Qa duhet po, ketë një femër që të tërheqi ty dhe mëndjen? Qa duhet ketë? Qa duhet ketë? Shumë sene, ato sene se di. Do të më mnjek në sto për masë, më mnjek mu për masë, mundet se unë jam shumë hiperaktiv. Hiperaktiv jam, mund së sam shë aty, së atje, së ato, apëtën, së mundet me ditë kërkosh ko jam unë. Po për shumë, që atë pëlqenë, pra ndaj po të pyë që atë pëlqenë të gocat? Pëlqenë sjelje, apo të pëlqenë se duhet a ketë... Thjesht, s'kom qef mu konë lidhja, më pëlqenë gocat e mira. Po qenë gocat e mira? A, në lidhja s'kam qef më konë. Nuk e qef? Jo, s'kam qef. Me thëmë atë baby gjinë nuk e patur gjë? Jo, asë. A nuk ka qenë dora jote të kë... Ka qenë një foto, për është edhe edituar e foto. Edituar? Ka në edituar, nuk e di kush e ka edituar, vetëm me ka në edituar, po. Okej. Okay. Oh, po më bëjmë shenjë jam brapa kamerave që ne duhet mbyllim intervistën. Nëse më thonë të drejtën, u du me nejtë këtu në studio me ty dhe dy orën vazhdim e intervistu. Dhe jam e bindur që dhe publiku do. Konfirmume. Gang, gang! Gang, gang! Mund është më thuash diçka të fundi, qëfar ke qef të thuash diçka? Je në Why Not, je me Roza Latin. Po, vetëm qëfar qëka du, shune mëna me full, se tash edhe pe kom pak probleme full, shkoku që dialektin e juve kom pak problem. Shiko se muzika, po, në ka bërë kuptu shumë gjithë. A jeni të më kuptu? Okej, okay, mëna me full pro dhe... Qa të dush si dush kur dush? Okay. Tash zemrë në e qajnë dush. E marrë një letër me të pikturu, nuk mund dhe mdo të tas me të përshkru. Po, pse s'bësh rapiste? Po, do bëhem, pse jo? Avash, se s'kena kohë, se jam shumë hiperaktive, po jam këtu ku jam atje. Nëse ti bësh rapiste. Do rinxhollo të poki nëse ti bësh rapiste. Për zotin! Dhe që po diskutoni këtë çështje në hiperaktivitet. Do e mbyllim intervistën me Fero, me Gang Gang, me klipin Gang Gang, që është një ndër këngët e preferuar shqiptare, imja është Ape Din Qysh. Gang Gang është shumë e bukur, po Ape Din Qysh unë e kam probleme ndorë. Me qëra fjalla, ku e kam telefonin? Të lutem, asil pak telefonin kena. Dua, e dini ju se si është Fero në këtë studio? Është shumë fani situata. Kur më ka ardhur Fero në këtë studio, i shkruaj ta Feros në Instagram, i thash, Fero, unë po vuaj nga një smundje mendore, jam smurur me këngën tënde, të lutem dua të vish, edhe Fero me mirë kuptimi më të madh, më tha, të lutem tha, lidhu me menaxherin tim. Dhe unë i shkruaj menaxherit, edhe dua të më japësh një koment, kur ke qenë në studio, o moj, një Roza Latit ka shkrytur gjë, dua të më thush se si e keni komentuar këtë mesazhin tim. Përshëndetje, i shkruaj menaxherit unë.
Në fakt po mendoja të shkruaj një mesazh të sinqertë të tipit. Përshëndetje. Po të kontaktoj sepse unë jam moderatore/autore e programit Why Not dhe vuaj nga një sëmundje mendore që jam fiksuar me këngën e Ferrës. Dhe vetëm mënyrë që të shërohem është nëse ti i dashur më jep leje të kem Ferrën të ftuar në emisionin tim dhe ta këndojmë bashkë këngën Apedin qysh dhe me të mëdhaja Shqipëria të bjerë i rehat. Po vuaj të gjithë me mua sepse nuk kam shpëtim. Dhe vetëm mënyrë është të kem Ferrën të ftuar në emision. Të lutem vëre dorën në zemër dhe ma sill djalin. Dhe ja ku jam. E kam e rast. Pondina si ardit gjebreja që e ka pos. Ja ku jam. Kështu që faleminderit që erdhe. Faleminderit edhe për ftesën. Do vi sart që dëni ju. E mbyllim për sot Why Not. Kjo ishte një shtun bombastike, faleminderit shumë që ishit pjesë e programit tonë, e dini zotë shumë në 22.30 jemi këtu, gjithashtu deri transmitimit të dielën në 7 mbas ditës, thuajni të gjitha, marrin vesh që të gjithë, mos ta humbasni kush e humbi kontatën e sonë për Darkës, nesër duhet ta ndjekim pa tjetër një intervistë fantastike me Ferrën dhe me të ftuarin që kishim Sergjon. Ndjekim gang gang dhe ne ndërkohë vazhdojmë bëjmë një muhabet privat. Si e kishte shenjën horoskopit ajo?